janë afera flagrante të konstatuara, të dokumentuara nga SPAK-u dhe besoj që me këtë dosje dhe me dosjet që pritet të finalizohet që është Gërdici dhe Nisi Janari, Sali Berisha dhe Ilir Meta pjesën tjetër të jetës do ta kalojnë prapa hekurave. Do që ndërkohë SPAK ka dhe dosjet të tjera që po i shqyrton pasuria, me sa duket është pika me dobët e politikanëve, pika dobët edhe në aspektin personal, po dhe pika dobët ligjore, apo jo? Atëherë ne folëm, këtu ndalëm tek goditje e SPAK-ut ndaj dy krerëve të ashtu quajtërës opozit. Unë them të ashtu quajtërës sepse nuk ka një ndarje me thikë dhe besoj që këta në shumë çështje të rëndësishme janë bashkë dhe ndajnë interesa të caktuara dhe një nga faktet që konfirmon të konstatim është që është e vetmja opozit e cila është pasuruar më shumë gjatë periudhës në opozit se sa kur ishte në pushtet.